Valbonës i është vendosur një blokues në rrotat e veturës së saj, në lagjën Bregu i Diellit në kryeqytet, nga ndërmarrja publike lokale Prishtina Parking. Ani pse ajo thot se nga kjo ndërmarrje është caktuar një orë, brenda së cilës do të duhej të kryente pagesën, vetura e saj vazhdon të jetë bllokuar edhe pas pagesës. Duna me pagu me njerë, tha po, tha si për një orë e konfiskojmë. Okej, shkova e mora taksi, shkova e bona pagesin, tha shajnë, një këtu tha po. Me por një marë që 20 minuta pi presë nuk ka, unë shkova me taksi, u ktheva e bona pagesin, po ata djemët nuk janë më këto. Edhe mu tash më kushton koha. Edhe një qytetar tjetër është balafaquar me të njëjtin problem. Ai ndonë se ka kryer pagesën për parking në orën 14:59, por 15 minuta pas pranimit të mesazhit nga kjo ndërmarrje është dënuar me 20 euro gjob për parking të papaguar. Mirë po, Prishtina Parking e ka muhuar mos funksionimin e sistemit të pagesave. Si pasaj, ndërmarrja i ofron 3 mënyra për të paguar parkingjet, përmes SMS-it, aplikacionit parking dhe biletave fizike. Mënyrat e pagesave të lartësekura janë duke funksionuar dhe janë në dispozicion të qytetarëve. Në rast të gabimeve teknike, qytetarët mund të drejtohen te zyrat e ndërmarrjes apo përmes postës elektronike duke parashtruar ankesën e tyre. Ankesa e tyre shqyrtohet dhe merren masat e duhura konform rregullorës së ndërmarrjes publike lokale Prishtina Parking. Ndryshe, tash e 2 muaj qytetarët në lagjën Bregu i Diellit po përballen edhe me probleme gjatë kryerjes së pagesës për parking rezidencial.